Përshëndetje, të nderuar demokratë dhe demokratë, drejtues të strukturave të Partisë Demokratike në qafën e Beratit, më lejoni që në emrin tuaj të falenderoj dhe të uroj mirëseardhjen në qytetin e Beratit, drejtuesve politik të Partisë Demokratike, sekretarit të përgjithshëm, zotit Flamur Noga. Nën kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Gazmen Bardhi, dhe kryetar i grupit parlamentar. Nën kryetarit kuvendit, zotit Akron Gjekmarka. Gjithashtu, falenderoj drejtuesin politik Eno Bozdo dhe koordinatorin Aurelien Gjullin Pashin, por, mbi të gjitha mikun tim, zotin Belind Kliçi. Sigurisht, dhe zotit Zia Ismaili, i urojmë suksese në karrierën e tij në mundin e gjatë për betejat e ardhshme, për bashkinë e Beratit dhe një mision që nuk do të ngjelet i pamundur. Suksese, zotit Zia. Falenderoj për organizimin e takimit kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Shqyri Dura. Shumë falenderoj. Kemi 11 vite në opozitë, rrugë e gjatë, e lodhshme. Por, mos harroni, 2 vitet e fundit, jashtëzakonisht lodhshme, shtatuese për familjen demokrate. Dhe jeni ju, dhe kam një falënderim të madh dhe të veçantë, për ju qendrestarët, demokratët, familjet demokrate. Jeni ju që do të mundë që Partia Demokratike të riorganizohet. Jeni ju dhe lideri historik i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, që bëri të mundur ndjesën e Partisë Demokratike, bëri të mundur që ne sot të jemi të bashkuar, më të bashkuar, më të fort, më të hapur për çdo shqiptar të ndershëm dhe patriot të Republikës së Shqipërisë. Të nderuar demokratë dhe demokratë të qarkut të Beratit, jetojmë në një kohë jashtëzakonisht vështirë, ku bizneset kanë prekur falimentimin. Fasonerit kanë falimentuar prej muaj shtetëror për shkak të rënies së eurës dhe politikave të qeveris, jo në një mes të biznesit, pasoreni dhe bizneset e tjera në ndamë. Dua të bëjmë e dhja, se Shqipëria e shqiptarve dhe ne nuk do të lëngën kusarve dhe alabarve. Dua të bëjmë e dhja se një aferë madhe produktive pregatitë të ndodhë në Beratin tonë, ka i të bukur, në Beratin tonë, ka i të pasur, me pasuri pradore. Nafta që aq shumë u fort u trumbetua nga kryeministri sot quhet si dështim. Jo, po përgatitet një aferë korruptive ku të tjetërsojnë kontratat dhe një sheik shqiptar të menaxhojë dhe drejtojë pasurinë pradore të vendit tonë. Nuk Faleminderit. Fjallën ja japë zotë Akron Gjekmarkaj. Faleminderit.